Lek Simbrëm intervistoi Samil Ushtakun, i biri i tij jep detaje dhe e quan spektakël, shprehën shqetësime për bastisjet e fundit të speciales. Një ditë pasi miratoi qeveria projekt ligji për zyrtarët publik kritikohet nga PDK e AK, thonë se superfillak gjykimi i kushtetuesës. Gremet të Feriza e Qerdhja nuk u funksionalizua që 7 vjetë, kurse tash rreth 4 vite të moshuarit s'kan shtëpi të tyre ani pse ju premtua. Boksierja kosovare Donjeta Sadiku siguron pjesëmarrje në lojrat olimpike Paris 2024 pasi arriti finalen e turneut botror kualifikues. Nga vendi historis, për të krijuar histori të reja. Pritimi jetës me qëndresa rezon. Arton Novobërt, pjesë e Bau Holding. Mirëmbrëma për gjithë juve shikues të nderuar, po ndiqni drejt për drejt edicionin e mbrëmjes këtu në të shtatë. Kur u ndërtua në ankalimin në Ferizaj, objekti pensionistëve dhe invalidëve të punës u rënua. Që atëherë atyri u premtua një objekt i ri, por kjo gjë nuk ndodhi ani pse kanë kaluar vite. Kur janë mbushur më shumë se 4 vjet, të moshuarit e kësaj komune vazhdojnë të qëndrojnë në një objekt në gjendje të mjerueshme pa kushte elementare. Lojën me shah e kanë thuaj se të përdiqme. Nën pranin e njëri tjetrit, as loja me karta nuk mungon. Por për këta të moshuar në Ferizaj, mungesa më e madhe është të kushtet e objektit që është i dedikuar për ta. Kushtet janë shumë të këqija. Deri para 2-3 muajve, na s'kemi posa asë nëzemi, dhe dimi këminet me dy... Në zemë se grelice, djetë kam nëmë që të farë termë që aty pak më nëzetë. Musliu thotë se kanë kërkuar 10 herë, ma dje dhe për mes protestave që të regulohet objekti i ri për ta, si që edhe ju është premtuar. Kemi protestu, kemi qanë edhe në Prishtinë, kemi protestu, po s'kanë dërmarë kur farmasa. Po, a kërkon heqë. Ja do të njësët si vjetë, ja do të njësët mëtë me shpreza. Kemi mbetë në hijën e kërku heqë. Por për zgjidhje të këti problemi, marveshja ekzistuese nuk po zbatohet. Nuk është bo objekti, marveshja ekziston me komunën që me fillu një objekt. E ka ndohë dhe vendin e aty, mirë për shka nuk të gjetën njëte për me finansu në të objekt. Për shkak të kësaj, nga opozita po kërkoj një zgjidhje të përkohshme. Tani, ku kushtet janë të mjerueshme, ku është e pa mundër qëndrimi ditor aty, sepse është e rrezikshëm edhe që të marrë ndë një infekcion prej objektit, por të bëjë një zgjidhje modeste, një zgjidhje ku do të jetë e pranueshme për ta. Projekti për ndërtimin e një objekti të ri ishte paraparë gjatë kësaj qeverisje, por i strefi konsideron se një gjë e tillë është larg procedurave. Kryetari Alijo ka pasur në bugjet qysh në vitin 2018 ndërtimin e një objekti për pensionistët, por kjo është shtyrë në vazhdimësi. Tani më është e planifikuar fillimi i procedurave për vitin 2025 dhe ndërtimi për vitin 2026. Me këtë ritëm, ne besojmë që në mandatin e zotit Alijo nuk do të përfundojë asnjëherë ndërtimi i objektit për pensionist, por duhet kemi një ndrym të qeverisjes për ta bërë të mundur një gjë të tillë. Lidhur me ndërtimin e objektit të ri nga komuna e Ferizajt nuk kishin të qasshëm për përgjigje. Kurse në një fshat të Ferizajt në Greme, një qerdhe nuk u funksionalizua tash e 7 vite, pra prej edhe kurrë dhe u ndërtua. Ajo madje po demolohet derisa prindërit po detyrohen që fëmijët i dërgojnë në institucione private. Derisa opozita komunale po e kritikon qeverisjen lokale, këta të fundit fajin e gjuajnë tek Ministria Arsimit. Që nga oborri dalohet gjendja e mjerueshme e këti objekti. Ky vend që supozohet të bëhej qerdhe për fëmijë në fshatin Greme të Ferizajt, nuk u funksionalizuat që nga viti 2017, prej kur edhe u ndërtua. Tekse kanë kaluar 7 vite, qerdhja ka filluar edhe të dëmtohet, si nga jashtë ashtu edhe brenda.
Orin ditë brenda saj, janë grumbulluar në një cep kurse në disa nga to edhe janë demoluar. Shqetësim për këtë kanë banorët. Vidhët, thehet, dëmtohet sa dus, pa kujdesi e madhe shumë, ndaj saj, na, mjerisht, mjerisht. Një banor tjetër tregon se si objekti i predispozuar për qirë dhe po shkatërohet edhe nga uje. Shka me asio, qatë nuk është e rregullone, këtë ujtë, beshoj, nuk është edhe qatë qatë të interesu nuk janë, sa më konë të interesu nuk ke i shkry moti. Si rezultat, disa prender prapa kamerave po uan se janë të detyruar që fëmijët i dërgojnë në kopshtin privat që gjendet në fshatë. Në anën tjetër, pa kënaqësi e vërejtje për këtë projekt kanë edhe opozita komunale në Ferizaj. Realisht komuna nuk e ka planifikuar asnjë herë në stopin për atë qirdhe, realisht edhe pse në vazhdimsi kanë pasur kontrata të lidhur me Karitasin, por asnjë nuk ka shkuar ndër mend që me bën funksionale atë qirdhe. Edhe pse është me interes shumë të madh për qytetarët e asaj zone, për arsye se ja lëson jetën secilit familjar atë që e kanë afër për me i dërguar fëmijët e tyre në qirdhe. Por nga drejtoria arsimit në këtë komunë thonë për televizionin se për gjithë këtë çështje faji i takon Ministrisë Arsimit. Si që dhe, maja nuk e funksionalizu përshkak nukri që përshkak që s'kena mundësi për shtin disa pogave e punëtura, ja, që aja është kresuja. Po, i nga po prejsin, të ashtaj Ministrija është ndërtu që e vës në të naonë në Republikën e Kosovës, po zhjide për nukri në punëtura nuk ka bo akoma, na po prejsin, s'kona po na po na bëllë zhjide, për ndryshe, na kemi variante të tjera që në të mendu me bo që s'poku për vitin e rishë këllor me mujtë me hopë dhe atë. Televizioni ka kërkuar përgjigje edhe nga Ministria e Arsimit, por të njëjtët nuk ishin të qasëshëm. E komuna e Fush Kosovës nuk po investon qëllimshëm në një objekt, është fjala për qendrën e kulturës, aty ku gjatë viteve të 90-ta mbajti një fjalim ultranacionalist kriminali Slobodan Milošević. Dhe mu kjo është arsyeja që autoritetet lokales po duan të harxhojnë asnjë cent për rinovimin e këtij objekti. Dyer të thyera shkrimi në mure e mbeturina në çdo cep janë ato që vërejen më së shumti në këtë objekt. Ka një kohë të gjatë prej kur qendra e kulturës në komunën e Fush Kosovës vazhdon të jetë në gjendje të njëjtë përveç objektit të demoluar, ku tuaj dhe mbeturinat mbeten problem. Vetë banorët e Fush Kosovës nuk shprehen të kënaqur me gjendjen e këtij objekti. Ata kërkojnë rregullimin e kësaj qendre që aktualisht s'është në funksion. Do të më marr me bomerë me të kush mundet me për filonë që me bo me remetë dhe me kryat vendë që ju një mërë trive atë është ka jenë, unë atë trive është si. Këtë pikë, këtë që përshë pa lijo, pa është në në atë miru është e ta një pëthuj me hi, për pëthuj me hi në Evropa, dhe në Evropa në këta në në kështu me... Kjo qendër e kulturës ka edhe një historik prapa që ndërgjithet me luftën e fundit në Kosovë. Kriminali Slobodan Miloševiqi, nga balkoni këtij objekti kishte mbajtur një fjalim ultranacionalist, duke nxitur konfliktin etnik shqiptaro-serb. E pikërisht kjo histori po përdoret si pretekst nga komuna e Fush Kosovës që në këtë vend të mos investohet. Është një situatë sepse kanë mungu investimet në këtë qendër dhe qëllimisht nuk është investu dhe nuk do të investohet në këtë objekt. Dihet do thotë se në atë objekt është fjalimi i famshëm i kryekriminalit Milošević nga balkoni i kësaj shtëpie të kulturës. Dhe dihet do thotë fjalimi i tij botnisht se çka ka folur dhe çka ka thonë ato. Megjithatë qeverisja lokale këtu ka një plan. Këtë vit do thot fillojnë punimet në ndërtime e një qendre multifunksionale në qytetin e Fush Kosovës. Është duke u përgatitur projekti dhe besojmë se deri në pjesën e dytë, në 6 muajin e dytë të këtij viti do të kryhen procedurat administrative dhe do të fillojnë do thot ndërtimi i një qendre që do të jetë në zonën do thot Bresë në hyrje të Fush Kosovës. Nga kjo komunë shtojnë se nuk janë të fokusuar në marrjen e masave për dëmtimet e këtij objekti. Ndërkohë në Fush Kosovë në zyrat e Oleksit u dërgua mbrëmish komandanti UÇK-s Samil Ushtaku. Ai u mor në një hotel të Prishtinës, u intervistua e ju konfiskua telefoni. Kurse sot detaje nga intervistimi ti për të shtat dha i biri Mërgim Lushtaku. Gjersa bashkëpartiakët i quajtën shqetësuese bastisjet e fundit nga specialja. Është një nga persona që është përballur më së shumti me drejtsinë.
Pas shumë fitoreve në raste të shumta që nga pas lufta, ai u ballafaqua edhe një herë me të uniformuarit e huaj. Kësaj radhe, Sami Lushtakut i shkuan për vizit pjestaret e misionit të Euleksit në Kosovë. Madje në orët e vona të mbrëmjes, në ambientet e një prej hoteleve në Prishtinë ku po qëndronte. Zotit Lushtaku vetëm i është konfiskuar telefoni mobil, njëjtë si herave të kaluara, mendojmë se ky veprim bie ndesh me ligjin, sepse edhe Zoti Lushtaku nuk e ka statusin e personit të dyshuar, edhe për kundër këti fakti, ati pra i është cenuar privatësia. Si pas Qerkinit, ishe prori i lart i UÇK-s pa asnjë paralajmërim u ndalua nga njësit speciale të Euleksit. Nuk ka pas paralajmërim për arrestim dhe nuk ka pas as urdhër për arrestim. Më shumë detaje nga intervistimi i Lushtakut dhe djali i tij Mërgimi. Kur ndodhi ndalja, fillimisht vetëm jam përshëndetur me zyrtarët të dhomës të specializuara të Euleksit dhe kanë kërkuar më një herë telefonin pa u identifikuar dhe pa treguar se për çfarë e dojnë dhe me cilën urdhër e dojnë në telefonin e babait tim. Ai është ndaluar vetëm për të marrë informata më shumë përmes telefonit dhe asgjë më tjetër. Sipas tij, ky është vetëm një spektakël tjetër i dhomave të specializuara në Hagë. Dhe të shqetësuese fakti që ata përmes spektaklet e tila për mundohen me justifiku dështimet e tyre. Të shqetësuar për bastisjet nga dhomat e specializuara janë shprehur edhe nga Partia Demokratike e Kosovës. Kjo fushat e përndjekjes për Partinë Demokratike të Kosovës për shpërfaq dështimin e dhomave të specializuara për të argumentuar pretendimet e tyre në akuz atu kërë kanë vendin në seancat gjyqësore. Dhomat e specializuara në Hagë nuk kanë bërë me dije as në formë të shkruar për arsyen e ndaljes së ish-komandantit Sami Lushtakut. Nga partia e Lushtakut, PDK, përveç veprimet e speciale, sot komentuan edhe projektligjin për zyrtarët publik, të cilin qeveria miratoi mbrëm në një mbledhje elektronike. Ata thanë se ekzekutivi s'ka marrë parasysh fare aktgjykimin e kushtetuesës. Antikushtetues, këtë projektligje quajtën edhe opozitarët tjerë nga AK-ja. Edhe një projektligje qeveris po merë kritika nga opozita. Kësaj radhe është ai për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për zyrtarët publik, i cili u miratua gjatë së premtës nga ekzekutivi e u kontestua gjatë së shtunës nga PDK-ja dhe AK-ja. Koordinatori për drejtësi në kuadër të kabinetit për qeverisje të mirë të PDK-s, Përparim Gruda, në një konferencë për media ka thënë se dje projekt ligje në fjalë u miratua pa adresuar shkeljet kushtetuese. Ajo që është shqetësuese dhe për çfarë e kemi thirrur ne këtë konferencë është që miratimi i këtij ligje është bërë tërësisht në kundërshtim me kushtetutën e Kosovës dhe me aktgjykimin e gjykatës kushtetuese në rastin KO 216-22 dhe KO 220-22. Ky aktgjykim është nxjerrur me kërkesën e Partisë Demokratike të Kosovës si kundërshtim ndaj ligjit për zyrtarët publik dhe në atë aktgjykim është e përcaktuar që zyrtarët e nivelit të mesëm dhe të drejtues, nuk mund të, ata që mbajnë pozita aktuale, nuk mund të kalonin me mandat, pra në funksione me mandat 4-vjeçar. Për të njëjtën çështje, kritikat e ngjashme shpalosi në një konferencë tjetër për media edhe shefi i grupit parlamentar të AK-s, Besnik Tahiri. Qeveria e Republikës Kosovës dje në një takim, në një mbledhje elektronike, e ka votuar ligjin për zyrtarë publik, pa asnjë ditë konsultimi, pa përfshirje e rekomandimeve të Bashkimit Evropian dhe Sigmes, dhe përrjedhoi pa trajtimin e kërkesave që ka ndalë nga aktvendimi i gjykatës kushtetuese. Sipas AK-s, përmes këtij projektligji synohet kopja administratës shtetërore. Ky projektligj shkel të drejtat e njerëzit është një hap për kopjen administratës së shtetit dhe për akomodimin e personave politikë. Kjo qeveri do të mbahet mend për numrin më të madh të ushtruesve të detyrës.
Gjatë kësoj paraqitjeje para media, nga AK u komentuan edhe zgjedhjet në veri, gjë që u quajt eksperimenti kryeministrit Albin Kurti, i cili sipas tyre se ka shtyer përpara sovranitetin. Kurse një opozitar tjetër që aktivitetin politik e zhvillon jashtë parlamentit, kryetari i Nismës Social-Demokrate Fatmir Limaj, po paralajmëron zgjedhje të parakoshme. Krahas kësaj, ai ka një varë kritikash për qeverisjen e Albin Kurtit. Në kuvend nuk është, por kritikat për qeverin i ka të vazhdueshme. Madje përbërjen e ekzekutivit, kreu i Nismës Social-Demokrate Fatmir Limaj po e cilëson si grumbull të njerëzve të padishëm. Pozicioni Kosovës është më kesi asë njerë me parë. Për dytë ka të regu që keqë vrisë nuk asë një ide të pozicionimit të vendi sajnë aspekt një strategik për të avancuar qështin e Kosovës, për të avancuar pozicionin e vendit tonë. Limaj është i bindur se këtë vetë do të ketë zgjedhje të parakoshme. Ne jemi në vitin zgjedhor tashmë. Ne praktikisht jemi futur në vitin zgjedhor. A do të bëhet 6 muajin e parë, 6 muajin e dytë, kjo çështje ke tjetër. Po Kosova fut në vitin zgjedhor, do të më si ky vetë do të jetë viti zgjedhje. E koalicionin me AAK-n që para disa javësh e zyrtarizuan. Kryetari i Socialdemokratëve e quan dëshirë të elektoratit. Ideja e atij frontit për bashkët ka marrë formë, një front opozitar. Tashmë ne nevojë urgjente të kampi opozitar, ka qenë nevojë urgjente bashkimi forcave politike. Dhe ne kemi po këtë hap, duke respektuar edhe dëshirat e qytetarëve në teren, ose disponimin e tyre, ku ata kanë kërkuar dhe kërkojnë vazhdimisht të keni opozicion më të konsoliduar. Koalicionin me AAK-n, Limaj e quan derë të hapur për qytetarët që janë të pakënaqur me këtë qeverisje. Opozita parlamentare jashtë parlamentare, Kurtin e qeverin, vazhdimisht e ka kritikuar edhe për sankcionet e BE-s të vendosura ndaj Kosovës. Kur ato po vjojnë të jenë në fuqi, nga Oda Ekonomike thonë se Kosovës ju shkaktuan rreth 300 milion euro dëme. Situata e fundit në veri të vendit i solli mjaft dëme Kosovës. Sankcionet që Bashkimi Evropian ja vendosi shtetit ndikoi që edhe investitorët e huaj të largohen nga Kosova. E sipas kryetarit të Odës Ekonomike Lulzim Rafunës, dëmet e shkaktuara prej masave të BE-s kapin shifrën e 300 milion eurove. Jo vetëm që po ndikojnë që ne mos me thith burime, mos me thith projekte që deri më tani sipas informatave që i kemi po asirën rreth 300 milion, mirë po kjo shumë shkon dhe ku rritë për arsye se çdo muaj vijnë projekte të reja të cilat ne nuk mund t'i marrëm ose nuk mund t'i implementojmë për shkak masave që i vendos. Rafuna thekson se ngjarjet si ato në veri të vendit i largojnë investitorët e huaj, pasi në mediat ndërkombëtare Kosova paraqitet si shtet jo stabil dhe me tensione. Ne investitori huaj, një qytetar i huaj, ai nuk e din se si është gjendja mrena dhe si çfarë lloj incidente është janë ato, dhe kështu që një farë forme sigurisht me hezitu që më ardhe me investuve në Kosovë. Si pas ti, vendit i duhen brende të njohura ju vetëm në Evropë, por edhe më gjerë. Neve nuk kishim e nasjedh vetëm të mira material në kuptimin e makineris, po do të në kishim sjedh dhe njohuri, po në kohën e njëjtë do të na kishin shërbyer edhe për të mirë, për ta ndryshuar imazhin e Kosovës dhe për të përçuar një mesazh edhe te investitorët e tjerë që Kosova është një vend stabil. Dëmet e shkaktuara prej masave të Bashkimit Evropian sipas Rafunës janë duke u rritur çdo ditë e më shumë. Ndërka e që nga një o tjetër ajo e turizmet dhe hotelieris po konstatojnë se fuqin punëtore në Kosovë nuk e ka prekur shumë liberalizimi vizave, ani pse kjo pritej. Por nga ta po thonë se punëdhënësit në vend po i përmirsojnë kushtet për të punësuarit. Liberalizimi i vizave u pasi alarm që Kosova mund të mbetet pa punëtor. Por edhe 2 muaj pasi kosovarët mund të othojnë lishëm, duke se kjo problematik nuk është shumë prezente. Kështu po thot, kryetari i Odës së Hotelerisë dhe Turizmit të Kosovës, Hysen Sogojeva. Deri me tani nuk është vrejt në diçka ma shumë, por shihen ato tendencët. Ka raste që çdo ditë ka 2, 3, 4 biznesim lajmërojnë për shkakun se valla e munges punëtorve, për shkak se kia ka bot vetën. Mirë, por nuk kemi asi fluksi të hafshëm,
Mendojmë që ndoshta mas 3 muajshit parë, ndoshta do të ketë për shkak të permisimit të kohës edhe atje njerëz që gjejnë punë për perëndim. Për shkak të frikës se mund të mbeten pa punëtor, bizneset sipas Sogojevës kanë përmirësuar dukshëm kushtet e punës. Në bazë të informatave që i kemi, do të thotë ka tendencë të permisimit të kushteve në krahasim para 2 vite ose 3 vite. Dhe dhe në ka tendencë në ndryshimin, sepse kanë fillu që edhe pranart me po që me rrogat vogla nuk matë punëtori. Kështë që ne se jo dhe mbrojmë biznesin, por edhe biznesit do të me pasë parasysh se me këto kushte, do të thëtë me këtë standard, normal që duhet rritet paga dhe duhet të plecohet kushtet ati për me mund me qëndru në vend punës. Me gjitha të, a i nënvizon që qeveria nuk ka bërë plan për parandalimin e kësaj dukurie. Dere me tani nuk kemi asë levizë, nuk kemi asë levizë masovike, nuk duhet me i fry gjonat. Tani, se kanë fillu disa analiste, disa njerëz, pej exagerojnë këtë numër të themi të largimit punëtorve, nuk është ashtu, nuk kam e qenë ashtu. Edhe e dyta, qeni, o nuk përsho plan të qeverisë. Nuk përsho plan, asë një takim nuk është majtë lidhe me këtë dukuri. Deri në mars, qeveria e Kosovës nuk është takuar asë me odat e asë me shoqatat e bizneseve, për të diskutuar rreth një zgjidhje për këtë çështje. Kalojmë në të tjera çështje, zëdhënësi policisë së Kosovës për rajonin e Ferizaj Kanun Veseli në një përgjigje për të shtat ka konfirmuar se sot rreth mesditës ka pranuar informacione për të shtëna me armë zjarri në fshatin Biti e Ulët të Shtërpsës. Veseli ka treguar se më njëherë pas këtyre informacioneve kanë dalë në vendin e ngjarjes dhe kanë arritur që të identifikojnë të dyshuarin dhe ta arrestojnë. Bëhet fjalë për të dyshuarin në pikë në mashkull kosovar i moshës 68 vjeçare, i cili në afërsi të një shtëpie ka shkrepur dy fishek me armë zjarri. Me datën 09.03.2024, rreth orës 12:00, policia e stacionit në Shtërps ka pranuar një informacion se në fshatin Biti e Ulët të Shtërpsës ka të shtëna me armë zjarri. Me njëherë në drejtim janë nisur ekipet e policisë të cilët kanë arritur që të identifikojnë dhe të arrestojnë të dyshuarin në pikë në MK i moshës 68 vjeçar, i cili në afërsi të një shtëpie kishte shtënë në ajër me armë zjarri, duke shkrepur dy fishek, ka thënë Veseli për të shtat. Pas arrestimit, personi dyshuar është shoqëruar për në stacionin e policisë së Kosovës në Shtërps, ku i është bërë edhe alkool testi e ku i njëjti ka rezultuar pozitiv me 0.62 promila. Policia shumë punë po ka edhe në komunikacion. Një aksident trafiku me një të lënduar ka ndodhur sot në fshatin Bishtazhin të Gjakovës. Zëdhënësi i policisë Sheremet Elezaj ka thënë se në këtë aksident kanë qenë të përfshirë një kamion dhe një vetur. Rasti është duke u hetuar nga policia. Në fshatin Bishtazhin Gjakov, rruga Gjakov Frizren, rreth orës 12:50, dy automjete, një kamion dhe një vetur janë përfshirë në aksident trafiku. Përveç dëmeve materiale, deri më tani është raportuar për një person të lënduar. Njësia e trafikut rajonal është duke e trajtuar rastin, ka thënë Elezaj. E Ministria e Punëve të Brendshme të Maqedonisë së Veriut ka njoftuar se gjatë orëve të para të mëngjesit në rrugën kryesore Shkop Vendkalimi Kufitar Blac ka ndodhur një aksident trafiku. Një kamion i mbushur rreth 25 ton plastik është rrotulluar në rrugë duke bllokuar dy shiritat dhe sirje dhoje është ndërprerë qarkullimin në të dy drejtimet. Nuk raportohet për të lënduar, thuhet në raport.
Një tren i udhëtarëve dhe një kombibus janë përplasur sot në Krushev të Madhe të Klinës. Nga ky aksident kanë mbetur të lënduar dy persona, të cilët janë dërguar në spitalin e Pejës. Lajmin për Gazetën Ekspres e ka konfirmuar zëdhënësi policisë për rajonin e Pejës Fadil Gashi. Sot rrethorës 18:10 policia është njoftuar për një aksident në fshatin Krushev e Madhe Klin. Në aksident është përfshirë treni i udhëtarëve dhe një kombibus. Dy persona janë dërguar me emergjencë për në spitalin rajonal në Pej. Në vendngjarje kanë dalë të gjitha njësitë kompetente sipas Gashit. Policia e Kosovës ka bërë të ditur gjithashtu se në janar të këtij viti, 4 persona kanë vdekur si pasojë e aksidenteve. Këto statistika po shihen me shqetësim të lartë nga njohësi i komunikacionit Bekim Ahmeti. Ai po rekomandon disa veprime që si pas ti duhet të ndërmerën që të ullet rrezikshmëria në komunikacion. Ndjekim një deklaratë të ti. Duhet me vendos kamera në për qytet, radar mobil, edhe statik, atëherë shihni ju se çka do të ndodhë me ngacësit. Ne e dim pastaj sa hyn dritën e kuqe atje, sa si respektojnë shpejtësinë, sa çka ka ndodhur me rastin atje, po tek shpi pas na kamerën të vendosin semafor, edhe ma letë është edhe për ekspertin me marrë vendim edhe marrë deri te në vlerësimi i gjendjes se çka ka ndodhur në atë aksident. Përndryshe imagjinoni ju Evropës me avion radarat mobil. Bëhet kaos. Na si kemë fare, bile, shumë mirë jemi në raport me ato që nuk kemë pajisur. Edhe kjo nuk o kosto që nuk mundet mu... Shikues të nderuar, këtu ishin të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion informativ. Të rijat e fundit, vazhdimisht në Korali, gjeni dhe në portalin Gazeta Express.com. Unë ju falendroj juve për vëmendje, diri në edicionet e ashme, miru pafshim.